Shëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Një vrasje e rënd ka ndodhur mbrëm në Prishtinë, ku si pasojë të shtënave me armë ka humbur jetën një grua. Lajmin për RTK-n ka konfirmuar policia e Kosovës për rajonin e Prishtinës, ndërsa në koordinim me prokurorinë ka nisur hetimin. Siç merret vesh, viktima është gruaja e Naim Murselit, ish-këshilltari ish-presidentit të Kosovës Bexhet Pasolli. Rasti dyshohet të ketë ndodhur pas një incidenti ku familja Murseli është përballur me disa gravitës. Sipas informacioneve të para, Murseli bashkë me gruan kanë qenë vetur, ku si pasojë të shtënave, gruaja e tij mbeti e vdekur, kurse ai dhe fëmijët kanë shpëtuar. Kryetaria e dhomave të specializuara Ekaterina Trendafilova është pritur me protesta të organizuara nga Partia Socialdemokrate, e mbështetur edhe nga organizata e veteranëve të UÇK-s. 6 aktivistë të PSD-s u arrestuan nga policia pas përshkallëzimit të protestës. E në takim me shoqërinë civile, Trendafilova ka thënë se gjykata mund të shqiptojë dënime me burgim të përjetshëm, pasi gjykatës si të mbështetë në kodin penal të Kosovës. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka vazhduar dëshmitari i nënt i mbrojtjes në çështjen e Pjetër Shalës. Seanca është mbajtur e mbyllur për publikun me kërkesën e dëshmitarit, i cili para se të niste dëshmin kishte deklaruar se ndihej keq. Dëshmia ju mundësua përmes videolidhjes. Në përfundim të seancës, gjyqtarja Folja bëri të ditur se seancat në çështjen e Pjetër Shalës ka përfunduar për këtë vit, ndërsa gjykimi do të vazhdojë me 9 janar. Prokuroria Speciale e Kosovës ka konfirmuar akt akuz kundër një sërbi me dy shtetësi të Kosovës dhe të Serbisë. I dyshuari ngarkohet me veprën penale krime lufte kundër popullatës civile. Ai dyshohet se mori pjesë në kryerjen e masakrës së Dubravës në vitin 1999. Me vendim të gjyqtarit të procedurës paraprake, i pandehuri gjendet në masën e paraburgimit, ndërsa hetimet për personat të tjerë po zhvillohen në mungesë. Prokurori i Prokurorisë Speciale në Departamentin e Krimeve të Luftës, ditë më parë në një intervistë për RTK-n, ka njoftuar se do të ngrihet akt akuz për masakrën e Dubravës. Presidenti Avjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë pritur në takime të ndara të dërguarin e posaçëm të Mbretërisë së Bashkuar për Ballkanin Perëndimor, Lordin Stuart Peach, me të cilin diskutuan për zhvillimet e fundit në vend dhe rajon, për sfidat e sigurisë dhe për dialogun Kosovë-Serbi. Presidenti Osmani potencoi se antarësimi në Këshillin e Evropës do të ishte hap i rëndësishëm për fuqizimin dhe avancimin në më temë të drejtave të njeriut nëpërmjet mekanizmave që i ofron Këshilli. Presidenti Osmani ritheksoi edhe rëndësinë e antarësimit të Kosovës në NATO, duke filluar me përfshirjen në partneritetin për paqe. Ndërsa në takim me Kurtin u theksuan marrëdhënie dypalësh, zhvillimet e fundit dhe situata e sigurisë në vend, përkatësisht në kufirin me Serbinë pas sulmit terrorist dhe paramilitar në Banjsk. Gjithashtu bisedua edhe për procesin e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken tha se gjatë takimit në Bruxelles të ministrave të jashtëm të NATO-s kanë diskutuar për rolin e aleancës në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe në promovimin e paqes. Kryediplomati amerikan tha se gjëja që nuk duan të shohin është rikthimi i konflikteve në Ballkan. Për domosdoshmërinë e uljes së tensioneve në Kosovë, foli edhe sekretari për gjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Në Shkup mbahet sot takimi i ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të OSBE-s. Në takimin OSBE-s do të marrin pjesë 76 delegacione nga 57 shtete anëtare dhe shtete partnere të organizatës. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka mbërritur mbrëmë në Shkup, ndërsa mori pjesë në darkën jo formale, një ditë para takimit ministror të OSBE-s. Blinken gjatë takimit me ministrin e jashtëm të Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, konfirmoi përkushtimin e SHBA-s ndaj OSBE-s dhe misionit të saj për promovimin e sigurisë dhe stabilitetit. Kuvendi i Kosovës mban debat parlamentar në lidhje me raportin e Komisionit Evropian për Kosovën për vitin 2023. Gjatë seancës së kuvendit, deputetët do të votojnë projekt ligji për tekstet shkollore, pastaj për zgjedhjen e 3 anëtarëve të bordit të radiotelevizionit të Kosovës. Seancë plenare kuvendi do të mbajë edhe në orën 16:00, në të cilën pritet votimi i disa marrëveshjeve ndërkombëtare.
Ish sekretari amerikan i shtetit Henry Kissinger ka vdekur në moshën 100 vjeçare, njoftoi kompania konsulentën e tij të mërkure. Kissinger kishte dominuar politikën e jashtme përderisa Shtetet e Bashkuara u larguan nga lufta në Vietnam dhe larguan barrierat me Kinën. Kissinger kishte ndikim të madh në çështjet globale gjatë shërbimit të tij në mandatet presidenciale të Richard Nixon dhe Gerald Fordit, duke fituar edhe çmimin Nobel për paqe. Të ndërruar shikuesi, kjo është e tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.